Shqipëria ndoshta është I vetmi vend në botë që kufizohet nga të gjitha anët, nga bashkombësit e mbetur jashtë kufive. Ndër vite shqiptarët e Maqedonisë së Veriut kanë qenë të nënçmuar, të nëpërkëmbur dhe të përjashtuar. Por sot, shteti drejtohet nga një kryeministër shqiptar. Pas betejave të vazhdueshme dhe luftës së vitit 2001, sot duket se gjërat kanë lëvizur. Sot shqiptarët në Maqedoni e ndjenë veten zot në shtëpi të vet. Ata kanë kërkuar integrimin dhe jo konfrontimin. Paqen, stabilitetin dhe rrugën evropiane brenda shteteve ku jetojnë. Por cili ka qenë kalvari I vuajtjeve të tyre ndër vite? Çfarë siguroi lufta në 2001 dhe marrëveshja e Ohrit? Çfarë kanë arritur sot shqiptarët e Maqedonisë Veriut dhe cilat janë objektivat e së ardhmes? Maqedonia e Veriut është një republikë e përbërë nga disa etni, si maqedonase, shqiptare, bullgare, turke, bosnjake, rome e të tjerë. Dy etnit kryesore, pra me numrin më të lartë të rezidentëve, janë maqedonasit dhe shqiptarët. Këta të fundit përbëjnë rreth 30% të popullsisë, një statistik që dikur tentoi të minimizohej nga politikat anti-shqiptare. Pa egzagerime do thot, shqiptarët janë 30% në Maqedoni, 25% janë rezident, 5% diçka janë jo rezident, do thot, që janë botën e jashtme. Kështu që rreth 12-13% të jetojnë komunitete tjera, si komuniteti turk, komuniteti rom, serb, vleh, bosnjak. Ndër vite, shqiptarëve ju janë mohuar të drejtat themelore të tyre. Por diskriminimin dhe përjashtimin më të madh e përjetuan pas vitit 91. Ata po jetonin në represion në trevat e tyre historike. Tani shqiptarët në Maqedoni, pas ndarjes dhe pavarësimit të Maqedonisë, dhe të fillon një diskriminim I ri, dhe të mohohet kushtetuta e vitit 1974, edhe pse ajo kustetut I njihte si shtet formues shqiptarët në Maqedoni. Kështu që në vitin 1992, më thotë, kjo kustetut abrogohet dhe shqiptarët tani më shndrohen në Qiraxhi në shtëpitë vet. Maqedonia e Veriut, që nga viti 91, kur filloi procesi I pavarësisë, u projektua më tepër si shtet I një etnie. Pra I etnisë më të madhe, asaj maqedonase. Nuk u projektua si një shtet që duhet të përfshinte të gjithë qytetarët që jetojnë aty me të drejtat të barabarta. Një politikë e mbrapsht, sidomos ndaj shqiptarëve, që përbënin plot 1/3 e popullsisë. Një popullsi me kapacitete shtetformuese. Pala Maqedone mendonte se kushtetuta e atëhershme vitit 1991 mbron standardet më të larta për pakicat kombëtare, ndërsa shqiptarët thonin se kushtetuta e vitit 1991 në fakt paraqet gjeneratorin kryesor të krizës dhe mosmarrëveshjeve në raportet ndëretnike. Dhe këto diametralisht pozicione të kundërta, marrëveshja e Ohrit u dash që t'i sublimoj dhe të gjej pika të përbashkëta për të dy palët në mënyrë që ajo të firmoset dhe pastaj e njëjta të implementohet. Në kushtetutën e vitit 74, shqiptarëve ju njiheshin disa të drejta, edhe pse shpeshherë jo në praktik. Pas këtij viti, me hartimin e kushtetutës së re, shqiptarët u diskriminuan. Atyre ju mohuan edhe ato pak të drejta që kishin. Taso koha jo rastisht thuheshte se kushtetuta është gjeneratori krizave në vend, për shkak se kushtetuta ishte e tillë që roli dhe zëri I shqiptarëve ishte I parëndësishëm në shtet, po jo vetëm I shqiptarëve, I gjitha komuniteteve tjera. Ata mbivotoheshin pavarësisht formës që zgjidhnin për të kërkuar një të drejtë,
ajo thjesht shuheshte, mbivotoheshte, ose në mënyrë të dhunshme, në një mënyrë shtypeshte. Situata para vitit 2001 për shqiptarët e Maqedonisë së Veriut ka qenë tetë delikate, e rëndë, duke pas parasysh se edhe disa të drejta që gëzonin në ish Jugosllavi, të garantuara me kushtetutat e atëhershme, edhe atë federative dhe republikane, me ndryshimet e vitit 1990-91 u mohuan. Si në mjaft vende me popullsi multietnike, edhe në Maqedoninë e Veriut, vite më parë ka patur problematik sa i përket realizimit të censusit. Madje për 10 vite rresht, ky proces nuk është realizuar fare. Por 2 vitet e fundit, gjërat kanë ndryshuar, edhe pse regjistrimi duke qenë vullnetar, le ende jashtë regjistrimit shumë persona. Censusi i fundit është mbajtur para 2 vitesh, edhe ka qenë vërtet census korrekt. Para 10 viteve kishim një tentim, por u ndërprej në gjysmë. Për shkak se kishim një dallim shqiptaro-maqedonas, sa i takon asaj se duhet regjistrohet popullata jo rezidente apo jo. Se ne kemi shumë njerëz në diasporë, por diaspora jonë është ndryshe, është diasporë e cila një gjysmë viti e kalon këtu, një gjysmë viti atje. Kanë shtëpi këtu, paguajnë tatim këtu, dhe për ne është një diasporë fluide e cila është pjesë e zhvillimit shtetit. Diku 1 miliard euro remitanca vijnë nga diaspora jonë për të mbajtur stabilitetin financiar shtetit. Regjistrimi vitit 2022 u organizua duke regjistruar në kolona të ndryshme popullatën rezidente, jo rezidente dhe në një kolon popullatën e përgjithshme. Kjo ishte shuma e popullatës rezidente dhe jo rezidente. Popullata e përgjithshme e shqiptarëve është diku 29.3%, kurse ajo rezidente 24.5%. Dhe mendoj që këtu sillet me atë që një numër i madh i popullatës jo rezidente nuk është regjistruar, për shkak se ishte vetë regjistrim. Pra si shdel edhe nga të dhënat zyrtare të censusit, bëhet fjalë për rreth 30% të popullsisë së Maqedonisë së Veriut që ju mohoi mësimin e gjuhën amtare. U ndaloi përdorimi i simboleve kombëtare shqiptare dhe ishin të përjashtuar nga funksionet e administratës publike. Nëse e krahasojmë atë periudhë atëherë, me këtë periudhë tani, mendoj se ka një dallim si nata me ditën. Pra ka një dallim shumë të madh, një përparim shumë të madh, që sërish do ta them, nuk është benefit vetëm i shqiptarëve etnik, por është benefit edhe i shtetit, por edhe i shoqërisë së Maqedonisë së Veriut. Në fakt ka pas një periudhë ka mesi viteve 80-ta, në kohën kur Miloševići erdhi në skenë në Jugosllavi. Në atë kohë kishte një degradim shumë të madh të gjuhës shqipe dhe përpjekje për ta eliminuar ose për ta marginalizuar në masën më të madhe të mundshme. Para marrëveshjes së orit, të gjithë shqiptarëve ju mohua mësimin e gjuhën shqipe. Këto politika diskriminuese, fillimisht, aplikoheshin për universitetet, e më pas edhe në ciklet më të ulta. Shkollimi i lartë nuk lejohej në gjuhën shqipe dhe të gjithë detyroheshin ose të mësojnë në gjuhën maqedonase në universitetet ekzistuese, ose të shkojnë të studiojnë në Shqipëri dhe në Prishtinë. Shqiptarëve ju mbyllën edhe ato shkollat mesme që i kishin atë periudhë, me pretekstin se do të krijohen paralele të përzierë për shkak të mbylljes së diferencave dhe ndarjes mbi baza etnike, por në fakt ajo ishte futje e maqedonishtës si gjuhë mësimi në shkollat e mesme. Në mediat publike ishin tërësisht të limituara me programet në gjuhë shqipe, vetëm gjysore, televizioni publik në ditë jepte programe. Edhe aty ku juridikisht hapeshin shkolla shqipe, ato ktheheshin në institucione fiktive. Nuk ishte mësues shqiptar dhe nxënësit diskriminoheshin nga mësuesit maqedonas. Një kujtim trishtues si nxënës ndan sot Bujar Osmani. Një episod i fortë diskriminimi që krijon kontrast me realitetin sot, ku ai qëndron në karrigën e ministrit të jashtëm të Maqedonisë së Veriut. Madje, ai synon të jetë shqiptar i parë që ulet në karrigën e presidentit të këtij shteti. Jam regjistruar në shkollë të mesme në Shkup. Nuk ishte paralele shqipe. U bë një dakordsi politike aso kohë që të hapet një paralele shqipe, në cilën
u regjistrova unë dhe gjenerata ime, por veçquhesht e Shqipe, për shkak se nxënësit ishin shqiptar, për të gjithë mësuesit ishin Maqedonës. Vinte drejtori i shkollës, e mbaj mend si sot, kam qenë vetëm 15 vjetë, dhe na shihte ne shqiptarët, nxënësit atje, thonë çka bëni ju fëmijë këtu? Pse nuk shkoni në treg, të rregulloni orën? Shkak se ju shqiptarët atë dini të bëni. Të punoni në treg, të shitni në pazar. Mund të imagjinoni një drejtor shkolle u thot nxënësve, mos mësoni, shkoni në treg. Ky ishte raporti ndaj nesh aso kohë. Të etur për të mësuar në gjuhën shqipe, qytetarët e Tetovës, me ndihmën e pedagogëve nga Kosova dhe Shqipëria, organizonin mësime në ilegalitet. Dua u sankcionua me ndërhyrjet forcave policore, me ndales të veprimtarisë, por qytetarët me mbështetje vazhduan atë nisëm të krijimit të themelimit të Universitetit të Tetovës në gjuhën shqipe. Universiteti i Tetovës ka një histori shumë të veçantë, që përmbledh sakrificën, vendosmërinë, nevojën e shqiptarëve për shkollim në gjuhën shqipe, në gjuhën amtare. Jusuf Zejneli, sot rektori i këtij universiteti, në ato vite ka qenë student që mësonte në ilegalitet. Unë personalisht kam mësuar të sallën e themi, mi thoni me lavatriqe ati ku nëna tona mbushnin atë makinën e larjes teshëve dhe ndërkohë zhvillonim mësimin, po ka qenë një vendosmëri shumë e madhe, një kurajo, një interesim studentët shumë të koncentruar, shumë vendosur. Kjo e drejtë që u shfrytëzua masivisht, dhe po shfrytëzohet masivisht nga shqiptarët etnik, nuk u ka sjell të mira vetëm shqiptarëve këtu. Ka sjell të mira edhe vetë shoqërisë në Maqedoninë e Veriut, vetë shtetit Maqedonisë së Veriut, për shkak se asnjë shtet nuk ka asnjë dëm nga njerëz të shkolluar. Përkundrazi, shtetet luftojnë që t'i mbajnë njerëz të shkolluar. Dëshmitarët e gjallë të asaj periudhe rrëfejnë se ata dëshironin që të shkolloheshin në gjuhën amtare. Madje ata vijonin të studionin në një universitet që nuk ishte i njohur prej shtetit. Në këtë universitet, qytetarët janë keq trajtuar vazhdimisht. Do të theksuar fakti se në momentin kur u zhvilluan ligjëratat e para, ku të buan shumë qytetarë që të jenë mbrojtje të universitetit, dhe duhet të theksuar edhe ai fjalim, ai referat i shkurtër i imamit të xhamisë kur ju drejtohet gjithë besimtarëve, do thotë se ju sot do të luteni në obor duke mbrojtur themelet e universitetit, duke mbrojtur studentët, po atë ditë do të bjenë dëshmori i parë, do thotë Jasimit Shqip, Abdulselam Memini, pra është universitet në cilin pra është themeluar me gjak, është sakrificë shumë e madhe shumë. Universiteti i Tetovës është i vetmi universitet në botë që është hapur me gjak. Shqiptarët pavarësisht që diplomat nuk pranoheshin nga shteti dhe nuk ishte asnjë mundësi për punësim me ato diploma, masovikisht u regjistruan në Universitetin e Tetovës. Për të dhënë edhe mesazh se për ne kjo është e domosdoshme.
Shumë kemi në çdo vit kemi nga 3 klasa shqiptare. Po, vështirësi gjithmonë ka, në për shkolla ka mungesë, po edhe këtu jo se kemi shumë mungesë, ne mundohemi ta bëjmë punën varësisht me kushtet që i kemi, me materialet e nevojshme gjindemi edhe vetë, tash shkolla na i mundson gjërat elementare. E njëjta gjë ka ndodhur edhe me Universitetin e Tetovës. Tashmë një numër i lartë i studentëve shqiptar e frekuenton, pasi diplomat njihen nga shteti. Nga gjarë sot kemi 13 fakultete, kemi diku mbi 12.000 student. Vetëm në ciklin e parë kemi 95 programe studimare, po aq kemi në studimet e cikli ditë, kemi studimet e doktoraturës, tani jemi, do të bëjmë përpjekjet e akreditimeve të programeve të reja. Fatmirësisht këtë vit, muaj më parë kemi inauguruar, kemi lëshuar në përdorim edhe konviktin studentor. Tani në konviktin studentor po qëndron janë të sistemuar diku 300 student vinë nga treva, nga qytete, nga vise të ndryshme, shoqërohen, mësojnë, edukohen. Por gjuhë shqipe nuk ju hap rruga vetëm në shkolla dhe universitete. Me gjithë problematikat që mund të konstatohen, ajo tashmë është gjuhë zyrtare në Maqedoninë e Veriut dhe përdoret në të gjitha institucionet. Gjuha shqipe ishte ndaluar. Në Ministrinë e Jashtme, gjuha shqipe nuk është folur as me gojë, as me shkrim. Sot gjuha shqipe është zyrtare në Ministrinë e Jashtme në çdo dokument i cili prodhohet në Ministrinë e Jashtme është me 2 kolona, në maqedonisht dhe në shqip, në një faqe, jo si gjuhë e përkthyer, o si gjuhë e dytë zyrtare. Gjuha shqipe, pra, aq e shenjtë, aq e mirë për gjithë ne, ka patur një revolucion, faza ndryshme të zhvillimit, po ajo që ka qenë e rëndësishme që ne kemi mbrojtë gjuhën gjithmonë, vazhdimisht. E mira është që për gjithë këtyre vështirësive, gjuha shqipe është ecë, është përhapur, është folë, është mësu, është studiu dhe krejt këto vështirësi janë kthy në progres. Simbolet kombëtare më parë, shqiptarët i kishin të ndaluara. Madje për përdorimin e flamurit, mund të vriteshe apo të përfundoje në burg. Ndërsa sot, çdo drejtues i institucioni e ka me detyrim mbajtjen e flamurit shqiptar në aktivitetet e ndryshme. Ne jemi shteti vetëm në botë që kemi zyrtare dhe një flamur që është zyrtare dhe një shtet tjetër. Flamurin kombëtar shqiptar. Në komunat tona, po nuk e përdore flamurin kombëtar për ditë festash, ose në takime zyrtare, ju gjobiteni me ligj, që dhe thotë se është flamur zyrtar, kurse vetë për atë flamur, në vitin 1997, janë masakruar njerëzit, për shkak se një kryetar komune aso kohë e kishte ngritur në balkonin e komunës, një komune dominante shqiptare. Kujtimi i tyre është skalitur përjetësisht në memorien dhe zemrën e çdo shqiptari. Kjo është pamje që të shfaqet sa po ngjitesh për në zyrën e liderit të Bashkimit Demokrat për Integrim, Ali Ahmeti. Shokët e tij të vrarë në luftë jetojnë jo vetëm në zemrën dhe kujtimet e Ahmetit, por janë bashkëkollëtar edhe në betejat e tij politike për të drejtat e shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut. Hyrje, korridor, dhe para zyrave t'i kam të gjithë shokët e mi të rënë në luftra. Dhe pa ata më duket se nuk kam siguri. Pa ata më duket që nuk e kam qetësinë e duhur, po pa ata më duket se nuk jam i fortë sa duhet. Me ata unë jam më i forti, kur i kam aty. Ato portrete konsiderohen bashkëkollëtare të përhershme për kreun e Partisë Bashkimit Demokratik për Integrim. Njëherë më kanë munguar sepse piktori që mi ka bërë, i ka marrë për një ekspoze për 2 javë ditë, më thotë 10 ditë nuk ka marrë në punë, sepse më dukeshte se më mungojnë shumë. Në vitin 2001, diskriminimi dhe shtypja e shqiptarëve arriti kulmin. Ata u organizuan në ushtrinë shlirimtare kombëtare për të kërkuar të drejtat e tyre. Prej implementimit në parlament, ashtu do të bëhet
Në vitin 2001, kur shqiptarët e panë që marginalizohen, mbivotohen në të gjitha drejtimet, nuk realizohet asnjë drejt e tyre kombëtare, dhe në vitin 2001, 2 vjet pas kryengritjes, pas luftës së Kosovës, shpërthej kryengritja lufta në Maqedoni. Fatmirësisht u mbyllu rrumbulla kësua me marrëveshjen kornis të Ohrit, marrëveshje e cila jo vetëm që i dha fund konfliktit i cili mund të eskalonte në përmasa dramatike, por edhe krijoi bazë juridiko-kushtetuese për avansimin e pozitës së shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Rastet e abuzimeve dhe të vrasjeve ndaj shqiptarëve ishin të shumta. Një nga ngjarjet më të rënditse ishte vrasja e Babe Bir para kamerave televizive afër stadiumit të Tetovës. Lufta mes SUÇK-s dhe strukturave represive ushtarake dhe policore maqedonase zgjati për 7 muaj. Në fund, konflikti u mbyll me firmosjen e marrëveshjes së Ohrit. Një marrëveshje kjo, që u firmos në një moment dramatik, por që u hapi rrugë të gjithë të drejtave që gëzojnë sot shqiptarët. Edhe pse ka ende mjaft punë për implementimin e plot, sot situata ka ndryshuar thuajse me 360 gradë krahasuar me vitin 2001. Firmosja e marrëveshjes ka ndodhur në një moment dramatik kur ushtria qeveritare kombëtare ka sulmuar një kolon të forcave të armatosura të qeverisë dhe si pasojë e këtij sulmi Pala Maqedonase ka mohu vazhdimin, ka refuzu vazhdimin e negociatave dhe presionin ndërkombëtar ndaj partive politike shqiptare pjesëmarrëse në negociata Partisë për Prosperitet Demokratik dhe Partisë Demokratike Shqiptare dhe Ushtrisë Shqiptare Kombëtare ka detiru që marrëveshja të mbyllet atë ditë dhe ajo ka qenë me 11 gusht të vitit 2001. Shqiptarët në vitin 2001 kanë larë me gjak të drejtat e tyre ushtria qlirimtare kombëtare. Në sajet ushtrisë qlirimtare kombëtare erdhë deri tek marrëveshja e Ohrit. Marrëveshja e Ohrit është ajo që ka pasqyruar këtë realitet që ne sot jetojmë. E kjo marrëveshje arriti ta ndryshon konceptin juridik kushtetues të shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut, të krijon një bazë shumë më të mirë. Nuk themi se gjithçka është okay, pra ka edhe sfera të cilat duhet plotësohen, ndryshohen, të arrijnë edhe në vazhdimsi. Falë saj marrëveshje sot Republika e Maqedonisë së Veriut është edhe pjesë e NATO-s realisht. Le të kujtojmë se si ishte situata politike, ekonomike dhe arsimore në vend para vitit 2001 për të bërë një krahasim me atë që ofron sot realiteti pas marrëveshjes së Ohrit. Deri në vitin 2001, në institucionet shëndetësore nuk ishte mjek, infermier apo staf ndihmës të komunitetit shqiptar. Ata ishin të përjashtuar nga çdo hallkë sistemit. Në qendrën klinike në Shkup, ku janë punësuar mbi 3000 punëtor shëndetësor. Ndoshta rojtarët 2 ose 3 mund të ishin shqiptar. Edhe ata për komunitetin shqiptar ishin më të rëndësishmit, për shkak se ishin sado kudo një kanal komunikimi për ta, për t'i dërguar deri te mjekët Maqedonës. Klinikat e Shkupit kanë qenë me 0 përfaqësim. Më thot, asnjë mjek shqiptar nuk ka. Sot në klinikat e Shkupit që drejtohen nga specialistë të njohur dhe të pranuar dhe ndërkombëtarisht që bëjnë ndërhyrjet e tyre dhe në klinikat të Evropës, të Anglisë, do thot, nga shqiptar të specializuar në fusha të ndryshme të mjekësisë. Vet Bujar Osmani ka qenë student i Fakultetit të Mjekësisë në Shkup. Pra në profesion është kirurg, por që asnjëherë nuk e kishte menduar se mund të punonte në spitalet në zonat urbane. Aq më tepër, të ishte ministër apo kandidat për president siç është sot. Unë kam qenë student gjenerate në Fakultetin e Mjekësisë në Shkup. Por para marrëveshjes së Ohrit, unë nuk mund të ëndroja për punësim në ndonjë qendër klinike në Maqedoni.
por ndoshta ambicia ime ishte mos të ndërgoj në një fshat shumë malor, se do ishte vështirë nga Shkupi, por diku më afër. Pas marrëveshjes së Orit, gjërat ndryshuan shumë për shqiptarët. Ata rifituan shumë të drejta që për vite me radhë ju ishin mohuar. Këto të drejta janë në nivel shumë të lartë se që kanë qenë pas 91-shit, po ndoshta edhe para asaj, mund të themi, dhe është një nivel që jep mundësi për shqiptarët që të zhvillohen. Dhe tash mbaret edhe nga shqiptarët sa ata shfrytëzojnë këtë, kuptohet. Edhe flamuri, edhe gjuha, edhe simbolet, do të thënë, të gjitha këto u kthyen faktikisht në përdorim nga ana shqiptare, sepse para kësaj shqiptarët përfundonin në burg, nëse përdorin flamurin ose për çështje tjera banale, mund të themi. Pozicione pune që deri dje ishin të pamundura për ta, ndërsa sot shqiptarët mund t'i prekin dhe të marrin detyra në të mirë të komunitetit të tyre, nga administrata e ulët e deri në nivelet e larta të ekzekutivit. U punësova në vitin 2004 në një spital i cili shërben 70% të pacientëve shqiptarë. Unë isha një ndër shqiptarët e parë që u punësova në atë spital. Nuk flas mjeku i parë. As shërbetorët, as asistentët, as motrat medicinale. Nuk ishin shqiptarë. Kishte nga çdo komunitet, por shqiptarët ishin përjashtuar. Shqiptarët më herët nënshmoheshin. Përeri ishte një polic i cili kontrollonte një fshat, kontrollonte një rrugë dhe i ushtronte dhunë dhe terror mbi komunitetin. Ndërsa sot në radhët e policisë dhe të ushtrisë janë shtuar edhe shqiptarët që i falin siguri komunitetit në gjuhën e tyre amtare. Përpara, kur e shifshe një polic, duheshte të gjesh minutë largohesh, mos ballafaqohesh me te. Edhe këtë e them përsëri edhe nga eksperiencimi, po edhe nga ajo që kam pa edhe si fëmijë edhe si i rritur, a ishte një qëndrim shumë armiqësor. Tani kjo ka ndryshuar shumë. Para 2001-shit, policia poshtë lartë është parë si një forcë nga e cila duhet të kesh frikë. Jo një forcë e cila duhet të ta garantoj sigurinë, pra duhet ta heq frikën. Andaj ky perceptim i policisë nga ana e shqiptarëve këtu ka ndryshuar pikërisht me atë që është benefit i marrëveshjes së Ohrit. Atë që është përfaqësimi i drejtë i shqiptarëve në të gjitha institucionet, në të gjitha strukturat dhe të gjitha nivelet. Tani kemi në rajonet me shumicë shqiptare, normalisht që kemi polici të drejtuar nga shqiptarët. Jo vetëm që janë prezent, por sot shqiptarët i gjen edhe në pozita drejtuese në polici dhe ushtri. Para vitit 2001, në Maqedoni ka pasur vetëm 76 policë shqiptarë. Sot janë mbi 2000 policë në forcat e sigurisë së shtetit. Deri në vitin 2001, në Maqedoni ka patur 56 oficera dhe nën oficera. Sot janë 2000 oficera dhe nën oficera në armatën e Maqedonisë. Tashmë, edhe raportet e shifrave të punësimeve në administrat janë përmirësuar. Nëse më pare kishte të vështirë që të gjeje shqiptar në pozicione drejtuese ose të punësuar në administrat, realiteti sot është krejt tjetër. Kreu i BDI, Ali Ahmeti, artoi një listë me të gjitha pozicionet e ndaluara të punëve për shqiptarët. Qëllimi ishte që të rrëzojë miti se këto pozicione ishin ekskluzive vetëm të maqedonasve. Kishte diku 10 pozicione shtetërore udhëheqëse të cilat ishin të ndaluara për shqiptarët. Dhe aso kohë ne dolëm publikisht me listën e pozicioneve të ndaluara. Dhe thëmë, ky shtet nuk do jetë asnjëherë i barabartë, derisa një nga një nuk do rrënohen këto kështjella të monopolit etnik nga të cilët shqiptarët janë përjashtuar. Dhe filluam një nga një të rrënojmë. Ka pas, do të thotë, një diskriminim total në përfaqësimin e shqiptarëve në administratën publike, në gjykata, në institucione tjera. Shqiptarët ishin tërësisht përjashtuar nga pjesëmarrja në sektorin publik. Kohën e kongresit 2009 mendoj që ishte kur në kongres si projekt, si program që buron nga progresi, nga kongresi i partisë, kryetari i partisë, më thënë zoti Ali Ahmeti, numëroi diku 12-15 institucionet kryesore të vendit të cilët ishin të udhëhequra në atë kohë prej kuadrove
ekskluzivisht, dhe me thënë përkatësisë etnike Maqedonës. Dhe aty përcaktohet dhe para përcaktohet synimi se për të qenë bashkërënditës në këtë vend, duhet jemi edhe bashkëpërgjegjës për barqjen e të drejtës së barqjes së funksioneve dhe më të larta të vendit. Marrëveshja e Ohrit filloi që t'i zbetë të gjitha këto mite, duke jo hapur rrugën të gjithë shqiptarëve të aftë që të punësoheshin në administrat. Por, janë dashur edhe betejat forta politike ndaj forcave nacionaliste maqedonase që shpeshherë kanë tentuar të zhbëjnë apo të shmangin zbatimin e marrëveshjes. Ministria e Mbrojtjes ishte institucioni i parë që u bë thymja të kuptimin e akullit, e ngërçit, e stereotipit se ato institucion janë të veçorisë së veçantë të shtetit, sovranitetit dhe e paqëtërsueshme. Filozofia, bindja ishte se e paqëtërsueshme duhet të jenë ato institucione të udhëhequra, të menaxhuara nga kuadro ekskluzivisht që vinë nga subjektet politike maqedonase, gjithsesi përkatësisë maqedonase. Pastaj integrimi nga 0.2%. Sot jemi diku 25 deri 29% në çdo institucion shteti. Keni institucione me 80% shqiptarë, siç është Ministria për sistem politik ose Ministria e Ekonomisë. Ka shumë pak institucione ku nuk është arritur ky prag prej 25% që është obligativ në bazë të kushtetutës. Kuptohet që mbetet e ndepër të bërë, por kjo është një ndryshim dramatik i situatës dhe shpeshherë pala maqedonase këte e shesi grusht të rënd ndaj interesit tyre, sepse ishin mësuar që vetëm ata të udhëheqin me sektorin publik, me administratën shtetërore, me gjykatat, prokurorin e kështu me radhë. Nëse nuk je i fortë ekonomikisht, mund të jesh edhe politikisht. Edhe për këtë, maqedonasit kishin menduar në favorin e tyre. Në momentin e privatizimit të aseteve publike, shqiptarët u përjashtuan nga procesi. Në këtë mënyrë, ekonomia e vendit u përqendrua në dorën e disa oligarkëve maqedonas. Monopolet e krijuara politike dhe ekonomike në shtet, monopole etnike. Ekonomia ishte monopolizuar tërësisht, për shkak se privatizimi ishte në procesin e privatizimit shqiptarët ishin përjashtuar tërësisht dhe e tër kapitali shtetëror kishte rarë në duart e disa oligarkëve maqedonas të cilët pastaj kontrollonin edhe politikën këtu, përfshi edhe atë etnike. Tashmë në institucionet publike, jo vetëm që një pjesë e konsiderueshme e stafit është shqiptare, por edhe shërbimet ofrohen në gjuhën shqipe. Kjo është një ndihmë shumë e madhe për komunitetin. Kështu, është rritur ndjeshëm edhe cilësia e shërbimeve që marrin shqiptarët nga administrata. Çdo komunikim, çdo shkresë zyrtare, kur shqiptari i qasët institucionit publik, ajo detyrimisht duhet del në gjuhën shqipe. Përpara, kur ti si shqiptar shkojshe ta krysh një punë më të thjeshtë në institucion, qoftë komunë ose edhe te mjeku edhe çdo kund, hashe në një mur, të themi, në një marginalizim në aspektin bukfal. Për shembull, unë për vete po flas, mos jap statistika, shkon te mjeku i pari, paraqitesh, edhe përres derisa të kryjmë punë të gjithë të tjerë, pastaj mund të thrasin. Ku ka më mirë se një qytetar shqiptar të përdor gjuhën e vet, ta marrë shërbimin në gjuhën e vet në gjitha institucionet, gjuhën të cilën e kupton më së miri. Benefitet janë të pafund në këtë drejtim. Agnes Gonxhe Bojaxhiu, e njohur si Nën Tereza, lindi në këtë shtëpi në 26 gusht 1910. Nën Tereza është ikonë shqiptare dashurisë ndaj Zotit dhe njeriut. Ajo lindi në Shkup, në një familje shqiptare për të udhëtuar më pas në të gjithë botën, për të treguar vlera dhe virtytet që kanë shqiptarët e Maqedonisë së Veriut e jo vetëm. Shqiptarët që ecin nëpër këto rrugë, tashmë janë zot në shtëpinë e tyre. Për shumë vite me radhë, ata janë parë si një komunitet që përdorej për të bërë punët e rëndomta dhe jo të vlerësuara. Ata ishin komuniteti përjashtuar nga çdo vendimarrje. Prandaj është i jashtëzakonshme transformimi që është arritur për 20 vite. Dhe unë them, nga një popull
i përjashtuar dhe marginalizuar për 20 vite, sot ju flikni me ministrin e parë shqiptar të jashtëm, me kryeministrin shqiptar, me ministrin e finansave shqiptar, me kryetarin e Federatës Futbollit shqiptar, me kryetarin e Gjykatës Supreme shqiptar. Marrëveshja e Ohrit në fakt jo vetëm që solli të drejtat e shqiptarëve, por edhe modernizoi shtetin e Maqedonisë së Veriut. E bëri një shtet modern, një shtet i cili është gjithëpërfshirës sa i përket etnive dhe qytetarëve që u përkasin identiteteve të ndryshme. Andaj edhe mendoj se tash jo vetëm shqiptarët, por edhe të tjerë jetojnë shumë më mirë se sa që kanë jetuar pa vitit 2001. Shqiptarët janë me të vërtetë shtet formues dhe mund të them janë faktor kryesor për shumë çështje të rëndësishme në këtë shtet. Pozitat e shqiptarëve janë forcuar ndjeshëm dhe këtë e tregojnë edhe shifrat. Sot në Parlamentin e Maqedonisë së Veriut, ata kanë 29 deputet nga 120 që janë në total. Këto rezultate erdhën pas marrëveshjes së Ohrit, e cila sheshoi klauzolat të cilat bënin që shqiptarët të mund të ishin fitues apo udhëheqës vetëm në zonat rurale. Ishte bërë në atë mënyrë që shqiptarët mund të udhëheqin vetëm komunat rurale. Për shembull, nga Struga ishte ndarë qyteti nga fshatrat, që shqiptarët jenë shumicë vetëm në zonat rurale, kurse qytetet t'i udhëheqin të tjerat. Dhe kjo ishte çështja e parë që u rregullua pas marrëveshjes së Ohrit. Se kjo ishte bërë qëllimisht që ata të izolohen dhe mos të kenë mundësi për udhëheqje të qendrave urbane. Një tjetër kthes pozitive që u arrit ishte edhe vendosja e votimit të dyfisht, gjë e cila fuqizoi komunitetet dhe nuk lejon që të kalojë asnjë ligj që bie ndesh me interesin e etnive të tjera. Pa votu edhe shumica e deputetëve shqiptar nuk mund sillet një ligj, nuk mund sillet një vendim i cili mund të cënojë interesin ton kombëtar dhe kjo është arritja më e madhe. Votimi i dyfisht ose me rregulla e badinterit nuk kupton që për çështje që kanë të bëjnë me veçoritë kulturore, arsimore, gjuhësore, tradicionale të komuniteteve, ato aspekte trajtohen dhe vendosen me votim dyfisht. Pas marrëveshjeve dhe koalicioneve për herë të parë, shqiptarët kanë mundur që të thyejnë një tjetër mit. Zgjedhja e kryeparlamentarit shqiptar tronditi një pjesë të opinionit maqedonas që ishte mësuar që ky pozicion t'i besoi vetëm atij komuniteti. Grupet nacionaliste maqedonase, të influencuara nga ndërhyrje antiperëndimore nga jashtë, shkaktuan kaos dhe çuan vendin në prag konfrontimi. Ne nuk kishim shqiptar kryetar të parlamentit. Dhe e zgjodhëm kryetarin e parë të parlamentit. Kur u zgjodh atëherë aso kohë, hyri turma në parlament dhe sulmoi deputetët. Zjadin Sela pothuajse u vra, u nxorr pa vetdije në spital. Shumë deputet tjerë u sulmuan, u gjakosën për shkak se u thye një monopol të cilën njerëzit mendonin se e kanë të trashëguar dhe duhet ta mbrojnë. Mirpo, kjo e normalizoi skenën politike. Dhe kur i njëjti, zoti Xhaferi u zgjodh për s'dyti kryetar parlamenti, nuk ishte më lajm nëpër media. Për shkak se njerëzit e kuptuan se të kesh shqiptar kryetar kuvendi nuk qenë ka edhe atë rrezik për shtetin, për shkak se zoti Xhaferi u tregua si kryetari më i mirë i kuvendit që kemi pasur ndonjëherë dhe atë e konstatojnë edhe deputetët maqedonas. Për të penguar procesin e mbajtjes së pushtetit në procedurën parlamentare, po tentoi që të pengojë procesi i zgjedhjes së kryetarit të parlamentit. Kështu ky proces u stërgjat deri më 27 prill të 2017, kur u vendos që të vazhdonte seanca e ndërprerë dhe të bëhej zgjedhja e Talat Xhaferit si kryetar i parlamentit. Në këtë kohë qytetarë që protestonin jashtë futen brenda në kuvend dhe sulmojnë deputetët, gazetarët dhe çdo që ndodhej aty. Deputeti me dëmtimet më të shumta ishte Zjadin Sela, por dhe ish kreu i LSDM, Zoran Zaev, që mbeti i plagosur brenda kuvendit. Qytetarët që protestonin para kuvendit të futen në kuvend, për fat keq që ato nuk mundeshin të futen, por nga brenda u hapën dyert dhe u mundësu që të futen brenda dhe ishim në situatë që
ajo mund të përmbyllet dhe të rezulton me humbje jetës që potencialisht, me thënë, mundështë të ketë humbje jetës. Forca ekstremiste ka të gjithë popujt. Ka edhe të nda shqiptarët, po ka edhe tek Maqedonët. Forcat ekstremiste Maqedonit mendojnë që shteti është vetëm i tyre. Jo, këto janë ëndra. Ky shtet është i atyre që jetojnë këtu. Dhe shqiptarët jetojnë këtu, nuk janë ardhacak, nuk janë të dyndur nga ndonjë vend tjetër. Dhe janë historikisht në këto hapësira. Me rëndësi është që realiteti të kuptohet drejt dhe shpejt nga të gjitha palët. Nuk kemi alternativë tjetër, antarësimin e vendit në Bashkimin Evropian. Për mua, si mandatari kësaj qeverie, Pas marrjes së këtij posti nga shqiptarët, gjuha shqipe dëgjohet më fort dhe më bukur në parlamentin e Maqedonisë së Veriut. faqur para me në jetën profesionale. Ka qenë e pa imagjinueshme që në parlamentin e Maqedonisë do të flitet në gjuhën shqipe. Ka qenë e pa imagjinueshme se njeriu i parë do të drejtojë parlamentin e Maqedonisë një shqiptar dhe atë në gjuhë shqipe. Sot gjuha shqipe është zyrtare. Unë hy dhe dal nga parlamenti, unë çdo dokumente kam në gjuhën time shqipe. Flamuri kombëtar shqiptar është i paprekshëm. Më thotë kryetari i komunës, ku shqiptarët janë mbi 50%. Nëse nuk e ka të vendosur përpara komunës dhe në tavolinë të punës, gjoba është 5.000 euro për kryetarin e komunës. Pas kësaj fitore për komunitetin shqiptar, radhën e kishte ideja për një kryeministër shqiptar. Një ide që fillimisht nuk u besua as nga vetë komuniteti shqiptar. Ne kur kemi dalë për herë të parë për kryeministrin shqiptar, njerëzit ka qenë mosbesues. Por ne duam t'i bëjmë që njerëzit të besojnë, se çka thuhet edhe bëhen. Kryeministri ishte një tabu e jashtëzakonshme që të ketë një shqiptar. Për ne ishte me rëndësi që atje të ulet një herë kryeministri shqiptar për ta normalizuar edhe atë pozicion. Nuk është fundi i botës që një institucion të asaj rëndësie të udhëheq përfaqësues i komunitetit më të vogël se sa që është komuniteti më i madh. Ajo është fakti, kjo është fakti se ne jemi këtu, jemi shtet formues, edhe nuk është se nuk na takon. Unë do doja të ndaja këtu një pjesë nga cilësia e drejtorit. Tani në ardhje në krye të kryeministrit shqiptar, shumë shpejt dallohet zbatimi i gjuhës shqipe edhe në atë institucion. Sepse çdo institucion që i drejtohet kryeministrisë duhet t'i drejtohet edhe në gjuhën shqipe. Tani, vendi po përgatitet për zgjedhjet presidenciale dhe parlamentare. Shqiptarët kanë ambicien e tyre për të marrë edhe postin e presidentit në mënyrë që situata të normalizohet një herë për gjithmonë dhe Maqedonia e Veriut të jetë vendi i popujve të barabartë. Synimi është integrimi në Bashkimin Evropian dhe bashkëtesa në të mirën e përgjithshme. Maqedonia e Veriut e popujve të barabartë ku bashkëqeverisin shqiptarët dhe maqedonasit bashkë me komunitetet tjera. Barazi e plot, kolektive dhe individuale. Maqedonia e Veriut në NATO, Maqedonia e Veriut në Bashkimin Evropian. Ky është rezultat i një politikë bërje më realiste, më kualitative dhe larg asaj folkloriste që kemi parë të kaluarën. Zgjedhjet presidenciale në raundin e parë zhvillohen më 24 prill 2024. Kodin penal. Në garën zgjedhore presidenciale, Bashkimi Demokratik për Integrim do të garojë me ministrin e punëve të jashtme, Bujar Osmani. Ai vjen si kandidat i partisë më të madhe shqiptare. Por, ai ka arritur të sigurojë edhe mbështetjen e grupimit të dytë më të madh, Aleancës për Shqiptarët, që drejtohet nga Ziadin Sela. Maqedonia e Veriut do të bëhet së shpejti. Ndërkohë, opozita e bashkuar shqiptare kandidon me Arben Taravarin, kryetarin aktual të Gostivarit. Kur të arrihet edhe pozicioni i presidentit parë shqiptar dhe të normalizohet edhe kjo kështjellë e monopolit etnik, atëherë ne mund të konstatojmë se Maqedonia e Veriut arriti qëllimin final të barazisë etnike dhe të demokracisë multietnike funksionale. Besoj që
ka ardhur dhe koha që të kemi edhe një president shqiptar, për arsye se asgjë nuk do të ndodhë diçka ose prishja e këtij shteti, për arsye se do të kemi një president shqiptar. Maqedonët bashkë duhet ta kuptojnë që edhe ne dim të udhëheqim, edhe ne dim të menaxhojmë me institucionet. Dy kandidaturat shqiptare për postin e presidentit forcojnë edhe më shumë bindjen se shqiptarët po ja dalin të fitojnë të gjithë të drejtat e tyre. Zgjedhja e një president shqiptar mendoj se do të jetë kulmi i kësaj thyrje të tabuve, jo që do të ndodhë diçka kush e di çfarë për shtetin si shtet, do të jetë një simbolik shumë e rëndësishme që maqedonësit paraqitet, si gjithashtu të binden se shqiptarët nuk janë armiqtë të këtij shteti. Fronti Evropian dhe Koalicioni Vlen janë dy bloqe politike shqiptare në Maqedoninë e Veriut që do të garojnë në zgjedhjet presidenciale dhe ato parlamentare që mbajnë më 24 prill dhe 8 maj. Sepse mandatet BDI fillimisht synoi të krijojë një koalicion të gjerë me lidhjen social-demokrate të ish kryeministrit Dimitar Kovacevski, por në fund vendosi që koalicioni Fronti Evropian të përfshi partitë më të vogla shqiptare dhe të bashkësive të tjera etnike. BDI-ja tashmë ka bërë koalicion me Partinë Demokratike Shqiptare, Partinë Populli, Partinë Demokratike Evropiane dhe me partitë e vogla të minoritetit turk, bosnjak dhe rom. Për herë të parë, komunitetet jo shumicë, turqit, romët, bosnjakët, janë bërë bashkë me shqiptarët. Ata gjithmonë përcaktoheshin për partitë politike maqedone. Dhe ne bashkë me ta, në këto zgjedhje do kërkojmë mandat për të udhëhequr shtetin. Për herë të parë dalim me mandat, me kërkesë për mandat që të udhëheqim shtetin dhe kjo është e jashtëzakonshme. Kush e ka imagjinuar përpara 20 vjetësh që në këtë vend do të drejtojë një kryeministër shqiptar? Kush e ka imagjinuar para 20 vjetësh që ky vend do ketë ministër të jashtëm shqiptar? Ka edhe shumë punë për të bërë. Sigurisht ka edhe shumë punë për para nesh. Unë jam shumë optimist me kapacitetet që kemi, me specialistët që kemi, që do të ecim përpara në të gjitha drejtimet. Komuniteti shqiptar shpreh se duke kërkuar karrigen e presidentit, nuk po i bën dëm shtetit të Maqedonisë së Veriut. Madje, është shumë e rëndësishme që maqedonasit të kuptojnë se shqiptarët nuk kanë qenë asnjëherë armiq të tyre. Asnjëherë nuk kemi kërkuar diçka që dëmton interesin e tyre. Përkundrazi, kemi qenë çdo herë mbështetje në ruajtjen e identitetit të tyre, që për hir të vërtetës, patjetër duhet të them, çdo herë ka qenë i kontestuar nga gjithë fqit përveç Shqipërisë, respektivisht shtetit tan am. Qoftë grekët, qoftë bullgarët, qoftë Serbia, njëra kishën, tjetra përkatësinë kombëtare dhe gjuhën, tjetra emrin e kështu me radhë. Për herë kemi qenë kontribus, sepse ky shtet është edhe i yni, që paqja funksionoj, komunitetet të jenë në harmoni me njëri tjetrin, në bashkëjetesë të mirëfillt, mos jenë pengesë e njëri tjetrit, s'ka pse të na pengojë një gjuha maqedone, as maqedonit nuk duhet t'i pengojë gjuha shqipe, as kultura maqedonit na pengojë një shqiptarëve, as maqedonit t'u pengojë kultura shqiptare. Ali Ahmeti ka një thirrje për të gjithë shqiptarët që të kthehen 20 vite pas dhe të shohin se ku ishin dhe ku janë sot. Ndërsa si alternativë të vetme të ardhmes për shqiptarët, ai sheh integrimin evropian. Bashkimi që ai pret është ai bashkim rreth Unionit Evropian. Është shumë e rëndësishme që le të bëjnë një paralele, një krahasim. Si ka qenë para 20 vjetësh dhe si është pas 20 vjetësh. Dhe mbi këtë krahasim le të gjykojnë, le të mendojnë, dhe për të gjithë ne shqiptarët bashkë, kudo që jemi. Alternativë tjetër nuk kemi përveç antarësimit të vendeve tona në bashkimin evropian. Dhe të jemi kontribues ashtu siç kemi qenë deri më tani, për paqen, për stabilitetin dhe për sigurinë. Jemi bashkë prapa këtij misioni i cili e ka institucionalizuar dinjitetin ton kombëtar. Jemi shumë afër rrumbullakësimit këtij misionit madh, të cilin e kemi nisur
ndër vite. Dhe prandaj kërkojmë që shqiptarët mbesin bashkë. Objektivi i radhës nuk është vetëm posti i presidentit, por shkrirja e kufive mes vendeve shqipfolse dhe në të njëjtën kohë aderimi në BE. Objektivi i radhës i yni, cili është, dhe që është me shumë i arsyeshëm, heqja e kufive, ashtu siç ka aplikuar standardet të Bashkimi Evropian mes vendeve dhe shteteve të tyre, i njëjta standarde të vlen edhe për ne popujt e Ballkanit Perëndimor. Në këtë dokumentar, sollëm një panoramë të një populli të përjashtuar, siç ishin shqiptarët e Maqedonisë së Veriut. Ndërsa sot, ata janë udhëheqës në postet kryesore të shtetit. Madje, ata aspirojnë edhe më shumë, drejtimin e shtetit nga i pari president shqiptar. Një objektiv që nuk do të mund të shihet si trofe, por si mision për një shtet ku jetohet në barazi dhe synohet integrimi në çadrën e Bashkimit Evropian.